Tani ne kemi thënë që jo ta mbyllni jo kurorën, po të spostohemi në vend tjetër. Që as mos do të bëni. Ne mbyllim gjithmonë lirë, pse na dhëllën mos vjen. Po dakord, po ta them tani çfarë them tani. Dhe kush është vendi marrë tani? Dhe ju do të spostoheni. Për të spostuar ju duhet ta kuptoni që kjo proces këtu do fundojë ditë. Kjo do mbarojë ditë. Këtë duhet kuptoni, se edhe sot që flasim me bash, ju thonë sikur do ikin këto dhe do vinë ca tjerë dhe do lënë prapë. Tu s'ka për të bëmo. Se nuk lejohet bash, bash zonë mbrojtur. Është zonë turistike, edhe s'po themi. As ti është kalamoj topa. Ne jena dakord apo do të presësh biznes? Po ne jena dakord. Po ju pra ju s'keni bë asnjë veprim që të spostoni. Çfarë të shkoni zonë? Ka ku mos të tubu do ta bëni pra. Çfarë bën? Na ti mundi. Do ta bësh pra. Po duhet të bësh atë që ke një vit ministria energjetike si kërkon. E ka bën gjesën, ka kaq vit që kam çu. E ke çu për të zonat tjetra. Po mirë, ti bashkë me mund të shkojmë nesër në Ministrinë Energjetikës, do flasim me agjencinë minerare. Ç'a veprimi kanë bërë ata i bitë kanë. Po jo me që po takohemi bashkë, do kam qenë 8 vjet deputet këtu, edhe shumicën e juve kam miq. Po them, hajde bashkë do ndihmojmë që ta merrni lejen sot. Dhe pastaj çojmë procedurat, po një herë do ta kuptoni që këtu do mbyllen. Se kjo është gjithë historia që gjithmonë në Shqipëri na mendojmë që s'do ndodhë gjë, gjë do ndodhë. Po mirë.